Policia e Shkodrës ka shoqëruar disa persona në lidhje me atentatin e ndodhur pas ditën e djeshme në Dobraç të Shkodrës. Nga atentati mbetën të vdekur, kujtojmë Hamza Lici, Arlin Bushati dhe Flutura Basha, ndërsa po lufton për jetën bashkëshorti i saj, Bashkim Basha. Policia njoftoi se grupi i posaçëm hetimor në drejtimin e prokurorisë së Shkodrës po vjon punën për zbardhjen e rrethanave, sigurimin e provave me qëllim dokumentimin ligjor të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Ndërsa ministri i Brendshëm Ervin Hoxha deklaroi se në Shkodër janë dërguar gjithashtu ekspertët më të mirë kriminalistik. Unë të shkojnë në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente me kolegen Sarat Demushi për të mësuar diçka më shumë. Sarat, përshëndes, gjatë gjithë ditës ke qenë në qytetin e Shkodrës, çfarë ke mundur të mësosh në lidhje me atentatin e ditës së djeshme, por gjithashtu edhe mbi masat e policisë, cilat janë pistat ku ajo po heton për momentin? Të përshëndes, Ilir, në fakt këtë ditë Shkodra nuk ngjan më si ditët e tjera, pasi qytetarët të duket është mjaft e qartë për të kuptuar se janë të tronditur pas asaj që ka ndodhur një ditë më parë. Pothuajse po bëhen 24 orë nga ngjarja makabër ku i kushtoi jetën tre personave, ndërsa një tjetër është duke luftuar me jetën dhe ndodhet në reanimacionin e Spitalit Rajonal të Shkodrës. Sa i përket hetimeve deri në këtë pikë, pista kryesore në cilën në fakt po heton policia është ajo hekmarrjes, por nuk përjashtohen edhe pistat e tjera, duke u nisur edhe nga ngjarjet që kanë ndodhur ndër vite, por edhe një ngjarje e fundit që ka të bëjë pikërisht me 32 vjeçarin Arlin Bushati. Në fakt një ngjarje e cila ka ndodhur pikërisht në këtë pedonale ku unë jam pozicionuar, ku më konkretisht 20 ditë më parë është tentuar për të bërë një tjetër atentat ndaj tij, ku në fakt ka bërë edhe një kallëzim në polici sa i përket këtij rasti, por deri në këtë moment policia nuk ka dhënë më shumë detaje sa i përket të personave për cilën kanë tentuar të ekzekutojnë të riun 32 vjeçarin, e po ashtu nga ana tjetër edhe për rrethanat e tjera të kësaj ngjarje, pasi 32 vjeçarin nuk ka pasur pretendime nëse ka pasur më herët kërcënime apo jo nga persona të tjerë duke mohuar një gjë të tillë. Sa i përket ngjarjes së ndodhur ditën e djeshme në Dobraç në orën 15:50 minuta, bëhet me dije se janë shoqëruar mbi 20 persona në zonë, konkretisht ata personat të cilat policia ka pasur indicje, mes tyre dhe Safet Bajri, i cili para hetuesve është marrë në pyetje për rreth 2 orë dhe gjatë kësaj fashe kohore ai ka pohuar para tyre se në momentin që ka ndodhur atentati ditës së djeshme ndodhej në banesën e tij dhe për të faktuar një gjë të tillë ai është shprehur se mund ta provoj edhe përmes pamjeve filmike të cilat në fakt banesa e tij siç edhe pretendon Bajri janë në banesën e tij për të cilën mund të ketë mundësi që t'i aksesoj edhe policia. Ndërsa se përket autorëve, të paktën deri në këtë moment tre persona dyshohet që të kenë qenë autor në automjetin tip Range Rover në cilën u qellua për vdekje në drejtim të 23 vjeçarit Hamza Lici dhe bëhet fjalë se pikërisht autorët e dyshuar të këtij atentati